Hajde djem, hajde se s'pas ka kurgjë, hajde. Hajde, tipi. E, babë. Hajde, hajde. Ej. Hajde se kena mu knaq, kena mu knaq së da. Ha, në ushtri s'ka ma mirë. Kush po më kallzo zërbe në ushtri? Ku, në ushtri, a? Ah. Shumë kallaj e kish mos tani, unë jam nishi, unë jam komandanti, thot. Unë jam numër 1 këtu në ushtri. Hiq mos tani kena mu knaq, ani ke kolleri, qa kena mu E, knaq. njeri shumë hot me këto thjesha, e, a vera. Qysh, jo hët, a ka hët, a ka berish, a bazë, e ki spis A, këtu bjeri. bje. Pa, a, mos tani. E shmirë këtu shumë, a? Qysh ujtë telefoni? Po, kush a? Ha, alo? Ha? Kuku! Ku, ku, ku? Kuku! Ku së me ku? Kuku, generali kuku! Ku dhe ku? Qëtu, gati, të! Qure, generali ju ka vje asë qërpiki zguzëm një livrit. Op, njeri. Shko, hë, hë, shko, bo! A më teshna? Te është visë për thni kush. Zotri gjeneral, Unë në një! komandanti i ushtrisë G5. Jemi të gatshëm gjithë ushtarët për sulm, si dhe jemi të gatshëm edhe për mbrojtje, nëse s'ka sulm. Kështu që raporton komandanti i ushtrisë G5. U bo. Gjeneral Amujte, Ka da qa voti jo, lotish? Mirë, rahat. Kush ka lut? Mirë, mirë. Kush bëjet? Që mirë, që këtu i ki tash ta kandidat e ri për ushtri? Po, a? Pa, këta A, regrot, bravo, punesh mi shumë, pyet, mi shumë vet. mirë, shumë mirë. Ha? Je rru mirë, ha? Op. Op, op, njeri, ej. Qa po thet? Po thet po, po, po. Ha, po, po, ha, bravo, ha, në s'ka lidhje, e. Qa po ne? Po ke rru mirë, bravo, shumë bukur, nalë ti? Jo, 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 Veç pak. Qa tha, bre? Veç janë shëngojën e mërvesh. Ha, urno. Te mjeku im konë sot një jo mirë më ka qitë. Po, ha, bravo. Ha, ti ka, o, ti s'pas kërë më rru hiq. Ha, s'pas kërë rru drejt si bal ty. Këni, tu, he, he. Oj, qetë jam o kur, sa në s'ka. Gati, tu! Ka dalë bre merë në vesh që dënë në vetë ta gatitë në mos qëtësue. Na mytë vëllovi jam. Kur e pron jep urdhër dëgjohet dhe veprohet. Pra, kjo është e majta, kjo është e djathta. E majta djathta. A e kuptut? Po. Djathta s'ktheu, djathta s'ktheu, djathta s'ktheu, djathta s'ktheu. Trup ndal. Ka i bjen po duje vash tash. Qiknej. Ej, njeri shumë danger je pa... Nëse jeni duke bërë roje natën, si e shihni ju armikun? E, nga kush e sholla se që zoti marrë notën, ma s'bori. Edhe kush e tjetra, unë e muj me parë mikën kur të ma shtegishtin sy që atëherë. I nderuar, çka din ti me na fol për minat? Kuller. E, njeri unë haber, s'kam unë e shkjeli e s'ni për ta, e, njeri. s'di. Çka din ti për minat? Ja, veç e di që në tim ta nuk e di më shumë. Mirë. Ti djalosh për minat? Unë për minat muj me folë, kemi tre lloj të minave sa në gjëne. Që në gjetë ti? Po, dhe më thonë është mina bacit ka tre. Po. Kush ajo që të flokë për goje. Është mina tjetër mina amdis, ajo nuk ka fort e shtirë, veç bon fjallën për më allë cës. Edhe është mina qazimit kushërine, ka me kalshu burri sholla s'bje ka dero. Zotri gjeneral! Urnoni. NATO na ka bo ftesë për mua në tashune NATO dhe ka thënë, Për hajko. çfarë dush armë, ju të dëni, veç mi qënin letër dhe na ja bim. Kështu që, Po, po. a pi shkujmë? Lirisht. Çfarë armë, Shkruj. kryesisht? Hajde, 18 topa. 18 topa, çfarë? 10 futboll, 10 basketball. Tap, Ivan, tap. 12 armë, 2 tyca, po këtu ne i ka thonë lavaçka. 12 armë, 2 tyqa apo lavaçka? A lavaçka kështu, a kështu? E kështu, çfarë do shkruaj burr? 18 tenka. 18 tanke. 18 tenka thash. 18 tanke. Tenka o një, tenka. Te, tenk, te, te, te onke pe shkruaj. Shkruaj qysh dush. Te onke, 18 te onke. Sa i shkrum tenka? 18. Ban 20, ban 20. Pse kam edhe 20? Ban ma 20 ti se pse? Po shka për avin 18 tenka boll janë gjeneral, dy shka për avin që të dyja? I shesë për hekër, lesë vyre, sa shkruje, shkruje ti. Okej, 18 tenka i shesë për hekër. A bën edhe USB bre me marrë ushtarin se ky s'vjen. Shkruje, shkruje. Okej, një USB. A u kry, U kry. Hek, ha, hek, ha, hek, ha, hek. Hajde, djem, hajde se s'pas ka kurgjë, hajde. Ha, a ka mi? Tipi. Babe. Hajde, hajde. Ej. Hajde se kena mu knaq, kena mu knaq se da. Ha, në ushtri s'ka ma mirë. Kush e po më kallzo zërbe në ushtri? Ku në ushtri, ha? Ah. Shumë kalla e kish më tani, unë jam nishi, unë jam komandanti, thot. Unë jam numër një këtu në ushtri. Hiq më tani kena mu knaq, ani ke kolleri, qa kena mu E, knaq. njeri shumë hot me këto thjesha, e, a vera. Qysh, jo hot, a ko hot, a ko berish, a bas e ki spis A, këtu bjeri. bje. Pa, a më tani. E shmirë këti shumë, a? Qysh ujtë telefoni? Po, kush a? Ha, alo? Ha? Ku, ku? Ku, ku, ku? Ku, ku? Ku së në ku? Ku, ku, generali, ku, Ku dhe ku? Qëtu, gati, tu! Qure, generali ju ka vje as qërpiki s'guzëm një livrit. Op, njeri. Shko, hu, hu, shko, bo! A më teshna? Te është visë për një kush. Zotri general, Unë në një, komandanti i ushtrisë G5. Jemi të gatshëm gjithë ushtarët për sulm, si dhe jemi të gatshëm edhe për mbrojtje, nëse s'ka sulm. Kështu që raporton komandanti i ushtrisë G5. U bo. General, a mujtë? Ka da çavot jo, lot Mirë, hiq. rahat. Kush ka lut? Mirë, mirë. Kush bëjet? Që mirë, që këtu i ki tash ta kandidat e ri për ushtri? Po, a? Pa, këta A, regrët, bravo, punesh mi shumë, pyet, Shumë mi mirë, shumë mirë. Ha? Ja rru mirë, ha? Op, op, njeri, ej. Çfarë po thet? Po thet po, po, po. Ha, po, po, ha, bravo, ha, s'ka lidhje. Eh. Çfarë po ne? Po Oh, ke rru mirë, mirë, ah, bravo, shumë bukur, nal ti. Jo, jo, kjo kohë, Veç pak. Çka tha bre? Veç që e gojën e merr vesh. Ha, urno. Te mjeku im konë sot një jo mirë më ka qitë. Po, ha, bravo. Ha, ti ka ka, oh, ti s'pas ka rru hiç. Ha, s'pas ka rru drejt si ball ty. Këni, tu, he, he. Oj, qetë, jo më kush, sa në s'ka. Gati, tu. Ka dalë bre merë në vesh që dënë me vetë a gatitë në mo qëtësue. Na mytë vëllovi jam. Kur e pra jep urdhër dëgjohet dhe veprohet. Pra, kjo është e majta, kjo është e djathta. E majta djathta. A e kuptuat? Po. Djathta ktheu, djathta ktheu, djathta ktheu, djathta ktheu. Trup ndal. Ka i bjen po duje vash tash. Qiknej. Ej, njeri shumë danger je pa... Nëse jeni duke bërë roje natën, si e shihni ju armikun? E, nga.